Shfaqja e filmit Pasaporta me regji të Eduard Grishajt, e përzgjedhur nga Romiri për t'u parë nga fermerët, ka sjellë debate dhe tension në fermë. Personazhi kryesor i filmit, Indri, është aktualisht pjesë e ferma VIP dhe disa prej skenave janë interpretuar nga fermerët si të ngjashme me marrëdhënien e tij me Vanesën në realitet. Ola dhe Malbora kanë qenë ndër më kritiket, duke sugjeruar se zgjedhja e filmit nga Romiri ishte e qëllimshme dhe me prapavijë. Ndërkohë, Vanesa i ka hedhur poshtë këto pretendime, duke i konsideruar si të egzageruara dhe të pavërteta. Ajo ka theksuar se ndjenjat e saj për Indrin janë të sinqerta dhe të pastra, duke pranuar se është e përfshirë emocionalisht dhe se nuk ka frikë të shpreh ato që ndjen. Vanesa është shprehur e zgjënjur nga disa prej fermerëve, sidomos nga Ola, ndërsa ka nënvizuar se nuk kërkon skandale, por vlerëson dëshmërinë dhe familjen. Nga ana tjetër, Indri ka zgjedhur të mos merret me komentet dhe dyshimet e të tjerëve, duke u fokusuar vetëm te marrëdhënia e tij me Vanesën. Ai ka pranuar se vetëm më vonë ka vënë re disa ngjashmëri mes filmit dhe situatës së tij aktuale, por ka theksuar se për të ka rëndësi të jetë i sinqertë dhe i kuptueshëm për Vanesën, duke cilësuar përjetimin e tij si diçka natyrale.